një detaj interesant. Në një nga këto thonjet profetike, profetit Muhammed, thuhet që nëse, do me thënë, unë po e them këshu kuptimin e asaj shprejes, që nëse të rinjt duan të martohen, po i friksohen të ardhmes në aspektin ekonomik, apo në aspektin përgjësive, atëre të të hidhe një hapin se keni zotin me vete. Kjo që nga shumë e bukur. Ndërkohë, zonja Edlira, do e thoja edhe ju, duke qënë se profesioni jua ju bënd që dhe ti studioni, apo jo se ishte psikologe, jeni psikologe, kene kuptuar, besoj dhe dini që shifrat në Shqipëri janë rritur, pra, numri i beqarve është rritur, është më tepër dhe në Tiran, qytetin ku jetojmë gjithë. Si e shpjegoni këtë gjë? Se po trembem të adorinta nga martesa. Unë e lidh ngushtë me situatën ekonomike të vendit. Mbi e për ditë shikoj njerëz që janë shumë të friksuar përballë përditshmërisë, jetesës, më saktë do thoja nevojës për të mbijetuar. Dhe personalisht e lidh shumë me situatën ekonomike. Megjithatë, nuk mund të mohoj edhe faktin që jetojmë në një periudhë shumë të vështirë kur dhe përplasja e vlerave i bën njerëzit që ndoshta të ndihen dhe të paorientuar. Ju flisni për shifra beqarie, ndërkohë që unë ndoshta do të them që më e saktë është flasim për shifra të divorcuarish se sa beqarie. E vërtetë janë në vitje edhe ato. Sjasim kohën e martesës, nuk ka formula, ku të gjithë i bin dakord për këtë, ama ajo që të dhëmë më shumë është fakti që në fakt po ndahen ata që ishën të martuar. Kjo pasaj, jo dhe të mishë në syrin tim lidhet me arsyet ekonomike, por me këtë përplasjen e vlerave dhe me këtë që dashur pa dashur i pakton thellë familje tona dhe gjithë ato rrethet tonë social.